Cila është një çështje ku do të përqendroheni për gjatë mandatit tuaj? Për gjatë mandatit tim të ardhshëm si deputete, unë do të fokusohem në agjendën zhvillimore. Çka është shumë e rëndësishme është që Kosova të ketë një fokus të ri dhe një ide për zhvillimin e mirëfillt të saj. Ajo çfarë pritet nga ne si deputet është që të jemi unik dhe natyrisht të krijojmë një konsenzus për agjendën dhe zhvillimin e Kosovës në rrugën e drejtë, me standardet e mirëfillta të mjedisit, por edhe me një zhvillim të qëndrueshëm i cili fokus e ka shëndetin e qytetarëve dhe mirëqenien e tyre. Në cilën sferë mendoni se mund të kontribuani më shumë? Unë do të kontriboj në fuqizimin ekonomik të vajzave dhe grave. Mbi 50% e popullsisë botërore është përbërë nga vajzat dhe gratë. Natyrisht, 50% të popullatës së Kosovës janë vajzat dhe gratë e saj. Ndërsa, vetëm 11% prej tyre janë pjesë e tregut të punës. Nuk mund të kemi zhvillim të qëndrueshëm ekonomik nëse nuk kemi gjithëpërfshirje dhe pjesëmarrje të barabartë të vajzave dhe grave në këtë treg. Unë do të fokusohem që ato të kenë shansat e barabarta, që hyrja e grave dhe vajzave në tregun e punës të jetë me lehtësi dhe natyrisht sikur deri më tani për kushtimin maksimal timin do ta jap që asnjë shans mos t'ju mohohet për shkak të gjinisë apo për shkak të faktit se janë të paragjykuara se nuk mund të arrin suksesin që ato zakonisht e arrin. Pse mendoni se duhet të votohet lëvizja vetëvendosje? Lëvizja vetëvendosje si subjekt politik i cili po garon në këto zgjedhje me një program të fortë në forcimin e shtetit ligjor, është domosdoshme të jetë në qeverisje. Kosova sot vuan nga mungesa e rendit dhe ligjit, nga korrupsioni dhe shteti i kapur, dhe i vetmi ilaç i mirëfill për një shoqëri të lulëzoj dhe të ketë prosperitet është funksionimi i rendit dhe ligjit. Duke ditur që ka një program të qartë dhe një synim të qartë për funksionimin e shtetit ligjor, zgjidhja e problemeve të Kosovës është lista e lëvizjes vetëvendosje. Çfarë ju bën juve më të besueshëm se të tjerët? Bashkimi i individëve të profesioneve të ndryshme, bashkimi i individëve nga zonat gjeografike të ndryshme edhe jashtë Kosovës, dhe gjithashtu fokusi i qartë i të gjithëve që të bëjnë ndryshimin e duhur për Kosovën, e bën listën e lëvizjes vetëvendosje listën fitimtare të zgjedhjeve të 6 tetorit të Kosovës.